Mirëmëngjes të gjithë ju të dashur miq që sapo jeni zgjuar dhe jo, mirëmëngjes atyre që janë zgjuar më përpara dhe na janë bashkuar që në fillim, ndërsa mirëmëngjes ju, të cilët sapo jeni zgjuar dhe na jeni bashkuar. Po gatuajmë ditën e sotme siç bëjmë çdo ditë tjetër në këtë fashë orare me zonën Gjolca. Recetën e parë e kemi realizuar, kemi bërë një paella fantastike me bulgur, e cila ka përfunduar dhe tani duhet rinë çik mbyllur. Për 10-15 minuta ose ka 10 minuta, pra do ta servirim pak më vonë. Patjetër, të përfunduar. M'fal, nuk kemi kë servirja. Patjetër. Një zonjë ka parë në YouTube një nga emisionet tona dhe ka parë vetëm pjesën e parë. Dhe në pjesën e parë sigurisht ne për 20 minuta nuk mundemi dhe të gatuajmë edhe të pjekim. Kështu që pjesa që është BCTV-a dhe një 10 minutësh në pjesën e dytë ne pjekim. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që ne të mos servirim ndoshta jo në pjatë, po që të mos përfundojmë ne gatimin. Ose të mos e tregojmë edhe nëse është duke u gatuar akoma. Të pjekur. To. Dhe nëse mund të ketë dashur një 3 minutë, 5 minutë, ne kemi nxjerrë dhe kemi thënë do ta vendosim dhe 5 minuta, ama nga furra ka dalë. Për të thënë se ku jemi. Zonja nuk arrin që ta, ndoshta nuk na ndjek direkt, na ndjek nëpërmjet YouTube-it. Atëherë ato që ndjekin nëpërmjet YouTube-it të lexojnë data, fjala vjen. Është me pjesë ndara, pjesa e parë, pjesa e dytë. Pjesa e parë, ë? Pjesa e parë kemi ne sot, data 6. Pjesa e parë kemi paella. Nëse paella do ishte diçka tjetër që do vendosej në furrë, ajo të kontrolloj tani. Pjesa e dytë, data kaq, pjesa e dytë. Dhe aty në fund të pjesës së dytë do të shohi dhe gjithçka të përfunduar. Shiko, të shpjegoj diçka teknikisht. Pa. Teknikisht për gjithatë që nuk duke na ndjekur në këtë moment, mbase që e ndjekin emisionin në YouTube, ky është një emision për transmetim televiziv. Që do thotë, parimi ynë ose le ta quajmë vëmendja jonë është televizioni. YouTube-i është një gjë suplimentare, ku ne japim mundësi që recetat e zonjës Gjolca të ndiqen edhe nga ata të cilët mbase nuk na ndjekin dot në transmetim të drejtë për drejtë. Ja në punë. Për arsye të tyre X, Y, Z, çon si ka. Ne servirim gjithmonë, sepse ky e theksoj edhe një herë ka ky një emision ka një linjë logjike, sigurisht, ka një skaletë dhe ne ndjekim skaletën televizive, jo të internetit, që do thotë recetat servirin gjithmonë në fund të rubrikës së gatimit, e cila nuk është në pjesën e parë, por është në orën 10. Në orën 10 përfundon gatimi për ditën e sotme dhe s'ka sens ti serviri më përpara recetat para se të mbaroj rubrika. Do të thonë më besoni shumë kështu. Megjithatë, ne kështu na pëlqen ta bëjmë këtë rubrikë të gatimit, nëse ju s'ju pëlqen, thjesht ndroni kanal. Tani, rikthejmë vëmendjen tek sa i sakt që je. Prandaj unë ty nuk të ndërhyj kurrë. Shiko, dua që në këtë moment të shohim dhe të lexojmë bashkarisht, por sumërziti nga këto komentet, ëh, se këto komentet janë jo, po të mërzitem jo, unë, po ti marr unë ose do ti marr. I bie që ti të mas një herë, po e kam për detyrë që ti. Ti shpjegoj patjetër. Shohim pak përbërësit e paellës, të cilën ne kemi gatuar në pjesën e parë, e cila ka përfunduar e do ta servirim në fund të rubrikës së gatimit për ditën e sotme me zonjën Gjolca. Kemi bërë paella me bulgur, duke përdorur 4 lugë gjelle vaj ulliri, sigurisht gjysmë qepe të kuqe, 6 thelbin hudhër, 1 tufë majdanoz, 1 spec pikant, 2 gjethe dafin, 150 gram salam viçi, speca të pjekur, 1 lugë gjelle piperi kuq, pak sheqer, krip dhe piper i zi. Ndërkohë, përveç këtyre produkteve që sapo lexova, kemi përdorur për të realizuar paellën me bulgur, edhe produkte të tjera, të cilat pres që të më dalin në ekran që të ti lexoj. 60 gram pure domateje, 1 gotë bulgur, 80 ml verë të bardhë, kemi përdorur 2 gota lëng perimesh të nxehtë ose ujë. Në fakt ne kemi përdorur ujë. Receta e ka me lëng perimesh, ne përdorim ujë dhe bë më mirë se kanë përshtypjen do jetë shumë interesante shija, pra do të ruhen shijet, nuk do të përzihen shumë. 1 peshk i filetuar levrek, 250 gram karkaleca, 250 gram kalamar, 300 gram midhje, 100 gram bizele, majdanoz për servirje. Mos harroni faktin që ne kemi zëvendësuar në këtë recetë një element shumë të rëndësishëm, pra kemi marrë guximin ta zëvendësojmë dhe është shumë i suksesshëm si zëvendësim. Orizin e kemi zëvendësuar me bulgurin nduru për ta bërë edhe më të shëndetshëm, edhe më të shijshëm. Kështu që provojeni dhe ju, paella është shumë e thjeshtë, mjafton të keni produktet dhe realizohet kollaj, nuk kam ndonjë filozofi të jashtëzakonshme. Por ju mund ta ndiqni në YouTube zonjën Gjolca duke e gatuar pikërisht këtë
recetë me bulgur ditën e sotme e servirim pasaj në fund. Tani. Tani? Çdo bëjmë në këtë pjesë të dytë. Albanët janë shumë byrekët. Hani i është tekur sot që t'haj byrek. Brumra unë mos më pyet fare. Po, dhe ne marim një ka brumra të gatshëm, po. Që mund të marim tortilla po. Ose pjadini. Po. Mund të kesh me miell gruri, me miell mistri. Ka dhe pa gluten fare. Po, bravo. Unë sot e kam me miell mistri, sepse shkon me miell mistri dhe djathi. Dhe kopra dhe majdanozi. Pjadini me çfarë? Apo janë pjadini këto? Këto janë, ja, këto janë tortilla. Çfarë janë? Tortilla. Ah, po, që nga të holla. Po. Po, se se pash mirë, hajtë bete. Dhe? Do të them prezentuesit tjetër të vijnë. Po. Ja, e u qëshë. Dhe tani, ha? Do t'i gatuajmë shumë shpejt për të një për një vakt. Nëse ju keni një sup dhe doni ta plotësoni, mjafton që të bëni diçka të kësaj natyre. Dhe mjaftoj një vakt shkëlqyshe. Okej, shumë mirë. Çfarë do bëjmë? Kemi një kokër vezë. Po. Te kjo vezë do të hedhim vajulliri. Vajulliri. 3 lugë vajulliri aq janë 50 ml. Okej. Ja kaq. Ja dhe çik. Si më hikën dora ke vaj. Këtu kemi një gotë qumësh. Po hedh njërë kaq. Ja. Bje tani është në suazën e omeletës. Jo, s'ka lidhje me omeletën. Jo, jo. Baza, kjo është po. Veza me qumësht. Këtu kemi majdanos të grirë dhe kopër të grirë. Ja, kopra, majdanos. Këtu kemi djath, thërimet e djathit, disa copa djathi, 150 gram, 200 gram. Varet sa do të gatuan juve. Djathi bardh. Djathi bardh. Po. Kemi lyer një tigan me gjalp. Mirë është që gjalpi mos i shkrir, por unë harrova në frigorifer dhe nuk e nxora më parë me dorë ambisa, ë? S'ka shkrir tamam, po më shkriu çik, nuk ka problem. Gjithsesi si kam mjaftuar. Dhe këtu i trazojmë. Po. Ç'do bëj? Nuk hedh krip këtu fare. Ose ka djath. Për arsye se djathi ka vet krip. Do të hedh vetëm këtu ke lëngun çik krip. Po, ja tani. Pak piper. Pra piper. Po. Ma dje dhe pak fare, piper, shumë fare pak. Çfarë? Piper të kuq, shumë pak. Ku i do piperin? Tja edhe unë të piperin? Hajde, hajde, ja. Shumë fare pak, piper të kuq. Aty. Po. Taq? Po. Sa krip tjet? Kjo do të thotë që ky që mban diet, Albani. Nuk mbaj diet, më tash më. Do të haj, barku im do të haj mirë. Sa do të them unë mbaj diet, barku im flet ndryshe. Po tha Albani që unë do t'i hedh pak piper. Do të haj vet. Do haj vet. Mirë, është kod i çkoduar tash. Tani këtu në këtë tigan që ne kemi lyer mirë me gjalp, vendosim një petë. Peta mund të jetë gruri, mistri, pa gluten, me gluten, si keni ju pretendimet tuaja. Sepse nuk duhet të vihet me njëherë në zjarë, po duhet të lihet që të... Të ngrohet avash avash, o? Jo të ngrohet, që të përthithi këtë pjesën e qumshit me vezën. A, okej. Okay. E hapim, ja nxjerrim dhe furçën. Po, që ta lyem. Po, që ta lyem, që mos më bjeri fare mua këtu në shtetë. Në tiganë. Ja. Mos më bjeri në tiganë, se nuk duhet që të më ngjitet. Okej. Okay. Ja. Po më duket se do bjeri, kështu që unë e heq këtë. Dhe kullon ka krau tjetër. Ke krau tjetër. Shumë mirë. E lë këtu për momentin. Dhe hap këtu ke kjo tjetër këtë. Po. Mbasi ta hapim në këtë formë, po. Vendosim një petë. Me njëherë do të vendosim këtë tjetërën sipër. A, pëse do i vëmë kështu? Njëra pas tjetërës, po. Ja rajnë qikë, po hajtë, s'ka problem. Dhe duhet i lëmë kështu një farë kohë. Okej. E mbushim brënda. Me djathë. Me erza. Po. Shiko, më jep li pak i rutem grafikën, o? Se do lezojmë edhe përbërësi që po përdorim për këtë pjesë. Shumë. Për këtë recetë. Po, jep e shpejt. Atëherë, 150 gram djath
të bardh duhet në këtë pjesë të programit me këtë recet me pitit të shpeta në tigan. Sigurisht duhet edhe një tuf majdanoz, një tuf koper, njëkohësisht për të realizuar këtë recet na duhet të përdorim edhe një gotë qumësht, 50 ml vaj ulliri, një kokër qep, krip dhe piperi zi. Ndërkohë duhet dhe piperi kuq dhe 4-5 tortilla ose tortilla, tortilla. Tortilla shkruhet tortilla lexohet. Një lugë gjelle me gjalp. Sot që kemi spanjoll përgjithsisht. Se edhe tortilla spanjolle është. Po un pikërisht për këtë, meqë nisi me Spanjë, thotë ta mbaroj me Spanjë. Po, tash po e përfundoj. Sa e bukur është Spanja. Është shumë e bukur. E vendosëm këtë? Tani vendosim një petë tjetër, gjithsej 4 peta. 4 peta gjithsej. Një nga këto pakot ka 8 të tilla. Që mund të bëni 2 receta të tilla. Po. Që po bëjmë ditën e sotme, kështu që është fantastike. Një tën proces, ha. Tani përsëri dhe lagim petët. E lagim, lagim e të fërkuar. E fërkojmë edhe petën. Pra ndaj do bëmehet kjo kam përshtypjen. Gjithsesi. Jo, edhe mund mos bëmehet. Jo, zëre se thash këtë batutë zonja Vjota se nuk është vendi i dur për ta bërë këtë batutën. Zakonisht i bëjmë Erionën këtë batutat. Ndërkohë, kjo është receta e dytë, ne do t'i servirim vetëm pas pak të dyja recetat për t'u treguar, po kemi edhe një klip, është një klip interesant. Ja, e vendosim edhe këtë këtu. E lagim përsëri dhe t'i vendosim kapakun dhe do ta lëmë në këtë formë anvisat 10 minuta derisa të përthithi komplet lagështirën. Pa i pjekur? Pa i pjekur. Në bazë 10 minutave, tani unë nuk kam. Tani 10 minuta. Po në dispozicion, unë po jap si recetë, po unë do guxoj që ta vendos kështu. Si çe kemi. Po unë ngjit, tani jam visa po unë ngjit e kuptoni vetë që është për efekt televiziv. Jo, është për efekt të atij 10 minutçi që nuk është thithur nga peta siç duhet, po ja. Tani e nxehim. Shikoni, mund bëjmë edhe diçka, nëse dëshiron ti. Ne mund të presim pak, ti lëm pak mbase jo 10 minuta, apo i 5 minutë po. Po 5 minutë. Pse do të? Sepse kemi një klip shumë interesant, pastaj kur i kthehemi përsërisim recetën dhe mund servirim pa ejën dhe të vazhdojmë pastaj me këtë recetë. Okej, okej. Kështu që ndalemi fillimisht tek klipi. Menten ju e keni parë her pas here ja, ti si vendosur në kapakun. Po. Edhe duhet të ri e mbyllur me kapak. E mbyllur me kapak, ha? Po. Po thoja për menten, që e keni parë her pas here si një erëz pjesë të shumë recetave që zonja Vjolca ka sjell në program. Edhe pa diskutim është një ndër elementët i cili përdoret pafund. Edhe dje, kisha mente. Ka pas mente dhe realisht i shton shijen. Por a jeni kurios të dini se cilat janë efektet, sa mirë bën mentja, apo ndo një efekt negativ, nuk e di, si bëjmë si kurse kam bërë vetat e klipin. Kështu që e ndjekim bashkë, më pasër këthejemi për të vjuar më tej me recetën. Dishni mente. Vlerat e bimës së mentes janë të njohura që në antikitet. Ajo është e përbërë kryesisht nga uji, fibrat, proteinat, minerale në sasi të mëdha, vitamina dhe aminoacide. Nga vaji esencial i mentes nxirret mentoli, një lloj alkoli i zbuluar 2000 vjet më parë në Japoni. Por mentja ka dhe shumë vlera të tjera. Vaji esencial i mentes ka veti antispazmatike, çka ndihmon muskulaturën gastrointestinale të shmang kontraktimet e zorrëve dhe lehtëson kalimin e ushqimit. Studimet e kryera në Gjermani dhe në Iran kanë arritur në të njëjtin përfundim, që mentja është një ilaç i mirë kundër dhimbjeve të kokës dhe të migrenës. Në të dyja rastet, ekspertët kanë konstatuar reduktim të dhimbjeve në masën rreth 40%. Studiuesit iranian vënë re sidomos tek pacientët meshkuj se aplikimi mbi ball i një solucioni me përmbajtje menteje lehtëson simptomat e migrenës, si dhe të përzierat, të vjellat dhe irritimin nga drita dhe nga shurmat. Mentja ka veti antiseptike dhe antiparazitare. Ajo vepron në mënyrë të veçantë në aparatin e tretjes. Efektet antiseptike dhe antivirale i detyrohen polifenoleve që ka në përbërje. Një tjetër veti e zburuar së fundmi është aftësia e mentes për të shkrirë gurët në fshikësen e tëmthit, por studimet e kryera deri më tani në këtë drejtim janë të pakta. Mentja ka efekt freskues dhe hollues në sekrecionet e aparatit të frymarrjes. Në mjekësinë kineze ajo vazhdon të përdoret edhe sot kundër rrufës, etheve, kollës dhe ftojes. Menten e gjejmë gjithashtu shpesh në përbërjen e preparateve kozmetik për shkak të ndjesisë së freskisë dhe tonifikimit që i jep lëkurës.
Gjithashtu, ajo përdoret gjërësisht edhe në kuzhinë, kryesisht në ëmbëlsira. Menten e gjejmë si përbërës kryesor të pijeve dhe likereve apo edhe kokteile të ndryshme. Ajo ka një efekt pastrues dhe lufton efektivisht erën e keqe të gojës. Krahas produkteve farmaceutike që e kanë përbërës kryesor, edhe një gargar i përgatitur me 5 mg të gjethjes të hedhura në 100 ml ujë ka të njëjtin efekt. Mentja ka një përbërje të madhe, me fibra, me proteina, aminoacide dhe minerale, si kalciumi, potasi, magnezi, mangani, fosfori, sodiumi e të tjerë. Vitaminat që gjenden tek mentja janë ato të grupit A, B, C dhe D. Mirë, mentja pra është një produkt i cili është një tonifikues me thënë të drejtë natyral. Kështu që keni mundësi ta përdorni pafund dhe ka jashtëzakonisht shumë efekte, jo vetëm në organizëm, jo vetëm nga brenda, por edhe nga jashtë. Lëkurën, siç e dëgjuat edhe vetë, është fantastike për sa i përket përdorimeve të tilla. Është një produkt shumë i mirë. Dhe unë mendoj që ju duhet na ndihni jo vetëm për faktin që zonja Vjollca gjithmonë sjell super receta, por edhe për shkak të këtyre informacioneve që mbase nuk i dim, okay, sigurisht që me një klikim shumë të shpejtë në internet mund të gjeni pafund më shumë se sa kaq sa japim ne, por ama për prakticitet ne mundohemi t'ju sjellim informacione, pra ta mbushim ditën tuaj me informacion mbi atë çfarë ju konsumoni çdo ditë. Tani, siç u thash pak më parë, do rikthejmë vëmendjen tek paeja, ndërkohë që receta e parë po pushon pak. Se çu duaj. Po pushon, e vendos. E vendose? E vendosën tani, se ajo do një kohë që. Në fakt e do. Shumë mirë. Po gjithsesi, po pushon duke u ngrohur avash avash. Kthejmë vëmendjen tek paeja. Themi edhe një herë për bërësit e paejës që kemi bërë ditën e sotme, edhe më pas fillojmë me servirin për t'ju treguar ato çfarë kemi realizuar në pjesën e parë të programit me bulgurin duru. A mund të bëjmë pas servir? Okej, a di çka servire sa ta bëjmë gati djem grafikën? Pa. Mire, ke servirin. Tani kjo servire e pjatë, mund të lejet edhe në atë tavën aty për të konsumuar? Po, sigurisht. Jo, servire, servire, ti je po pyes. Po, sigurisht. Vendoset në mes. Edhe secili merr sipas shijes dhe dëshirës. Mi tani. Paeja, për gjithë ata që e kanë konsumuar më përpara dhe e njohin si recetë, e dinë që është pak e lëngshme. Pra nuk është e thatë fare. Absolutisht ja. Duhet ta dini këtë. Ja. Na vjen ka kaleca ty se i kemi fiksim jetë. Është pjata e Albanisë. Është imja ajo. Prandaj them kështu unë. Prandaj pretendon mirë. Pretendoj që ti jete e mbushur. E mbushur. Tani. E do më shumë? Jo, jo, mirë, mirë, shumë. Pra, tani. Ja dhe i karkalec. Ja dhe një karkalec për kështu për qef, me që unë i kam shumë. I ka shok në ngusht. I kam shok të ngusht, i kam shumë qef. Pa e në bulgur që kemi realizuar për ditën e sotme. Jo, mjafton. Kemi përdorur për të realizuar këtë recetë 4 lugë gjelle vaj ulliri, në total, gjysmë qepe të kuqe, 6 thelpin hudhër, 1 tuf majdanoz, 1 spec pikant, 2 gjethe dafin, 150 g salam viçi, speca të pjekur, 1 lugë gjelle piper i kuq, kemi përdorur pak sheqer, kemi përdorur krip dhe piper i zi. Ju e dini që sheqeri hidhet për të balancuar shijet dhe aciditetet e tepërta që mund të ketë brenda recetës. Ndërkohë, kemi përdorur gjithashtu 60 g pure domateje, 1 gotë me bulgur, 80 ml verë të bardhë, atëse e lexova gabim, 2 gota lëng perime, shtënzeta, por që ne në fakt kemi përdorur 2 gota me ujë të nxehtë. Preferuam të mos hidhnim lëng perimesh për të mos ndikuar tek shija, 1 peshk i filetuar levrek, 250 g karkaleca, 250 g kalamar, 300 g midhje, 100 g bizele, majdanoz për servirje në fund. Tani, edhe diçka t'ju jap një sqarim të vogël. Ju mund thoni, po mirë, pse keni shkruar aty 2 gota lëng perimesh të nxehta kur vetë se përdorni? Ne japim alternativa. Ktu i bëjmë në bazë të shijeve tona. Shijet e mia, përgjithsisht shijeve të mia, shijeve tona, zonja Vjollca ka marrë përsipër të gatuaj në bazë të shijeve të mia, dhe shijet e mia e duan me ujë. Ju bëjeni sipas shijeve tuaja. Prandaj do japim alternativa pafund. Rezultati ja tek është. Fantastik, shumë i bukur, po e lë këtë bulgurin këtu që të duket edhe se me çfarë e kemi bërë paejën e ditës së sotme. Dhe më e bukur se kaq nuk ka. Mos harroni faktin që paeja mund të serviret edhe në tavën e vet. Mendoset në mes dhe pastaj gjithsesi prej
atyre që e konsumojnë marrin në pjatën e vet, pra është shumë e thjeshtë. Ndërkohë kjo është receta e dytë, që na u poq pak më shumë se ç'duhet. Apo mirë. Jo, jo. Nëse nuk ka kaluar nuk shumë, po mirë është që të kishte ndëjtë çik më e verdh. E cila me sa duket do jetë edhe kjo shumë e mirë. Madje madje. Tani patjetër, kjo më bën me sy mua se është brum. Po sigurisht. Edhe mua. Patjetër duhet vendoset kapaku, po. Që të arrij pjekje edhe në mes. Pra, duhet të ketë kapakun sipër që të ketë një balancim të trysnisë atmosferike brenda në tigan për të gatuar ashtu siç duhet. Ndërkohë, më jepni pak edhe recetën, ju lutem, të dytë, të themi për bërësit, dhe të lexojmë atë çfarë ne kemi bërë në këtë moment, duke ju rikujtuar edhe një herë që të gjitha këto receta që ne realizojmë live në ekran, në Report TV çdo ditë nga ana në të premte, nga ora para orës 9 fillojmë diku, domethënë 5 minuta, 10 minuta para se të bëhet ora 9 deri në orën 10 pa 5, që pastaj kalojmë tek në publicitet. Ne zakonisht gatuajmë me zonjën Vjollca receta fantastike. Por nëse ju na humbisni në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, edhe në live stream madje, në YouTube keni mundësi të ndiqni videot tona. Po mos pretendoni shumë në YouTube, se YouTube është YouTube. Ne jemi në transmetim, emisionin e realizojmë për transmetim. Pra duhet të ndiqni si ta zonja Vjollca për të realizuar komplet idenë, për të kuptuar idenë e gatimit e servirjes, të gjitha pjesët, pra pjesën e parë dhe pjesën e dytë të çdo dite në bazë të datës. Pite e shpejt në tigan, këdo? Të vazhdo, s'ka. Jo, s'ka gjë këdo. Jo, jo, e nxjerr vetë. Okej. Pite e pra pite e shpejt në tigan kemi realizuar në pjesën e dytë duke përdorur 150 gram djath të bardh, të kombinuar me një tufë majdanos dhe me një tufë koper. Sigurisht kemi përdorur një gotë qumësht, 50 ml vaj, një kokër vezë, të treja këto janë përzier bashkë me kripën, piperin e zi dhe piperin e kuq, janë përzier, janë tundur, janë shkundur, janë lyer petët. Kemi përdorur vetëm 4 petë tortilla dhe një lugë gjalp në total. Dhe rezultati momental është këtu. Pa. Si do ta servirim? Në çfarë? Një doritu në dras. Po që më pëlqej kështu në dras. Sa në dras, në dras. O, sa më pëlqej. Nuk e di, kanë filluar shumë të përdorin edhe këto servirjet në drasa, sikur ngjani çik më këndshëm, nuk është aq ftohtë sa pjata. Po, këndshëm është puna kështu që ndaj avut. Na çmendë. Na çmendë. Avut, nëse do të ishte në një pjatë, do të krijoheshin lagështirë dhe do ta zbutnin tetën më tepër se ç'duhej. Kështu që në këtë formë, në dras, drasa e përfit. Shumë drejt. Dhe nuk e lejon, ja. Jo, për tani. Me majdanozë kemë arruar punë? Kam arruar. Që ta afrojmë pak më këtej, që të duket bukur, bukur, bukur. Ja. Ja. Përsa u bë kjo, as për 10 minuta. Kjo ishte shumë shpejt. Realisht. Ja. Oh. Ja. Ja. Dhe me të nuk keni punë, që ta dini, që të gjithë. Të, unë dhe zonja Vjollca. Pa e në hajtë më. Shikoni sa e bukur e sa e shishme është. Dhe ju bëftë mirë. Ja, afrojmë pak, aty, e regullojmë. E ja shumë shpejt. Po. Tani, për një pako që bleva unë me tortilla, ne kemi për të vërë edhe një racion. I kemi këtu. Kështu që janë aty i edhe petët. I kemi këtu, brapa, vetëm petët. Janë dhe veza, dhe gjithë shka janë bashkë. Dhe janë shumë të shishme. Mund t'i konsumoni në mëngjes. Po, dhe nëse ju keni një pjatë sup, do t'ishte shkëllqyshëm. A, jo, nuk e hatë do t'ani këto momente, harroba unë që të bëhen fotot e y, ka proces, përveç që është nxehtë, do lëdhëm bëtë, aty po që nga shumë e mirë, dhe ka procese që vazhdojnë brapa, dhe më thënë, pas publicitetit, bëhen foto, përgatitën gjërat që në internet, në shqiptarja.com, në rezedjeli në YouTube, në rezedjeli në Facebook edhe në Instagram, të dalin ashtu si që duhet, që t'ju shiojnë, vetëm duke i parë, imaginoni t'i gatuani t'i konsumoni jo. Të lumë shinduar, zonja Vjollca. Dhe ty t'bëftë mirë, ja t'ek dhe. O, do më bëj mirë që t'shkeme të. Vetëm pas pak... Për më gjejë, sa të hajnë që këmë dhe. Se së kombinohen do të dyja bashk? Jo, të dyja bashk, jo. Për bëjshë aka. Bëjshë aka. Do shkojmë tani në publicitet, pas taj është Eriona me fleshin informativ dhe do rikthehemi më vonë me të ftuarën për ditën e sotme. Bashkë mirë papshë.